Do të vazhdoj me drejtimin tjetër të filozofisë moderne. Psikanaliza dhe lidhja e saj me filozofinë. Në problemet e filozofisë moderne, individi, shqetësimet e tij dhe subjekti janë disa nga çështjet themelore me të cilat bashkohen edhe disiplina të tjera shkencore për të njeriu. Një prej tyre është psikanaliza. Ajo ka përhapi të gjerë dhe interes në shkencën mjekësore, por edhe në filozofi. Si lindi psikanaliza dhe cili është objekti i saj? Themeluesi i psikanalizës është Sigmund Freud, mjek psikiatër dhe psikolog austriak. Ai lindi në vitin 1856 në Moravi, rajon në pjesën lindore të Republikës Çeke. Shumicën e jetës e kaloi në Vjenë të Austrisë. Fillimisht Freudi u regjistrua në Universitetin e Vjenës si student në Fakultetin Juridik. Gjatë kësaj periudhe u ndikua nga teoritë darwiniste, që e nxitën të studionte për mjekësi. Nga fundi i shekullit të 19, doli me disa ide të reja shumë interesante rreth mendjes së njeriu. Freudi është cilësuar si një nga mendjet më të mëdha të gjitha kohëve. Ishte nga shkencëtarët e parë që kreu studime dhe kërkime serioze rreth mendjes njerëzore. Sipas tij, mendja e njeriu është mbledhja e aktiviteteve me bazë në tru, që kanë të bëjnë me mënyrën se si individi vepron, mendon, ndjen dhe arsyeton. Psikanaliza luajti një rol të rëndësishëm në zhvillimin e filozofive të shekullit të 20. Thelbi i teorisë qëndron në shkëputjen e psikikës së njerëzve nga shkaqet dhe kushtet materiale që e lindin. Psikikën e shikonte si diçka të pavarur, e cila ekziston krahas proceseve materiale dhe drejtohet nga forca të përjetshme e të errta psikike që ekzistojnë jashtë kufive të ndërgjegjes. Gjendjen psikike të njerëzve dhe veprimet që ata kryejnë, Freud i quan objektin e psikanalizës. Ai shikon si shfaqje të synimeve të pandërgjeshme, të instikteve që mbisundojnë në psikikën njerëzore. Fenomenet ideale, psikike gjithashtu, edhe fenomenet e pavetëdijes, ose të pandërgjeshmes, Freud i quan si bazën dhe shkakun e historisë njerëzore, të moralit, të artit, të shkencës, të fes, të shtetit dhe të së drejtës së luftrave. Studimet e tij ndikuan shumë në kuptimin e sjelljeve të dukshme të njerëzit dhe sidomos në të kuptuarin e tij nga vetja, por edhe nga të tjerët. Por ku qëndron lidhja midis psikanalizës dhe filozofisë? Freudi krijoi një teori që kërkonte zbulimin e motiveve më të thella të sjelljes së njeriu. Ai mendon se të jetuarit në shoqëri krijon probleme për individin. Shpesh subjekti është i detyruar të ndrydh dëshirat nga censura e rregullave shoqërore dhe nga parimet e vetëdijes së tij morale. Këto dëshira e nxitje të shtypura shkaktojnë turbullim dhe shqetësime në sjelljen e individit, duke e shtyrë atë në të pavetëdijshmen. Kjo gjendje është largim nga realiteti dhe mbyllje në botën personale të individit. Si e tillë, ajo shprehet në ëndrat dhe në gabimet padashje që njeriu mund të bëjë në të folurën e tij. Duke u marrë me shpjegimin e ëndrave, Freudi i shpjegonte ato me anën e psikanalizës si kujtime dhe dëshira të pavetëdijshme të njeriut, të cilat nuk mund të shfaqen në jetën normale. Në këtë mënyrë, ai shpjegon çdo sjellje të subjektit. Në veprat kryesore, kuptimi i ëndrave, totem dhe tabu, Freudi analizon raportin midis kulturës së shoqërisë njerëzore dhe të pavetëdijshmes tek njeriu. Përplasja e instikteve njerëzore me prirjet e reja kulturore sjell sëmundje tek njerëzit dhe shqetësim të shpirtit të tyre. Në këtë mënyrë, Freudi mendon me pesimizëm në lidhje me zhvillimin e shoqërisë dhe njeriu si pjesë e saj. Ai flet për mohim të moralit shoqëror dhe lirisë së plot individuale, e cila çon drejt kënaqësive të jetës. Fenomenet problematike, sidomos përdorimi i drogës, alkoolit e tjerë, për Freudin lidhet me përpjekjet e njerëzit për të kthyer prapa në kohë, larg normave dhe rregullave, larg problemeve të përditshme, të cilat në shumicën e rasteve ai koncepton të pasgjithshme.
sipas ti njeriu është i destinuar të mos jetë i lumtur. Edhe emrat të tjerë të psikanalizës kanë komentuar dhe zhvilluar më tej teorinë freudiane mbi sjelljen. Adleri, në ndryshim nga Freudi, mendon se nuk është seksualiteti përcaktues në sjelljen e individit. Thelbi i sjelljes është nevoja e personit për të luftuar inferioritetin dhe kërkesa për të qenë i vlefshëm në shoqëri.